Në Kosovë, për datën 27 prill, moti do të jetë i ndryshueshëm, me kthjellime dhe vranësira të herëpashershme. Në disa zona kodrinore priten reshje lokale gjatë pasdites, ndërsa pjesa jugore e vendit do të ketë më shumë kthjellime. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 8 gradë. Temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 17 gradë. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi mesatare prej 4 deri 9 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 9 deri në 22 gradë Celsius. Podujevë, 9 deri në 21 gradë. Skënderaj, 9 deri në 20 gradë Celsius. Pejë, 10 deri në 22 gradë. Prishtinë, 9 deri në 23 gradë Celsius. Gjakovë, 10 deri në 22 gradë. Malishevë, 10 deri në 21 gradë. Gjilan, 9 deri në 22 gradë. Ferizaj, 9 deri në 22 gradë Celsius. Kaçanik, 10 deri në 21 gradë Celsius. Suharekë, 10 deri në 21 gradë. Prizren, 10 deri në 22 gradë Celsius.